Mirëserdhë të tek i prirur nga përjetësia. Ky ka për qenë një studim jashtëzakonshëm, sepse fryma e Perëndisë është ky mësim. Dhe është i mbushur me fjalën e përjetshme të Perëndisë. Unë besoj, sa ashtu siç ndodhi me mua që jeta ime u ndikua nga ky libër më shumë se gjithë të tjerët, pra ai ka ndikuar shumë tek unë, e njëjta gjë do të ndodh me ju. Përse është më rëndësi të flasim për të përjetshmen? Po jo, them tani. Bibla na thot se doktrina e gjykimit dhe shpërblimeve të përjetshme është një doktrinë bazë e Jezus Krishtit. Mendoni për atë që keni mësuar në fillore, leximin, shkrimin, mbledhje, zbritje. A mund të vazhdosh shkollën e lartë pa ditur lexim, shkrim, mbledhje, zbritje? Këtë po mundohen të bëjnë të krishterët, ndërtojnë jetën e tyre të krishterë pa i kuptuar gjykimet dhe shpërblimet e përjetshme. Pra, si do ta fillojmë studimin? Edhe unë ju luta Zotit. Zot, si tua them njerëzve? Ai më tha, tregoj ju një histori. E pra, unë ndërtova një histori prej 80 faqe të gjatë, me titullin Afabel. Është shumë e rëndësishme ta lexoni apo ta dëgjoni atë. Por duhet ta lexoni edhe këtë libër. Unë kam mësime vetëm 30 minutë që me ju. Sidoqoftë, ky është libri më i gjatë që kam shkruar dhe kam punuar 400 orë për të. Ky libër ka kaq shumë gjëra, sepse ai do ta transmetoj jetën tuaj siç nuk ju ka ndodhur kurrë më parë. Tani, le ta nisim këtë studim. Le të studiojmë këtë të vërtetë jetë ndryshuese, i prirur nga përjetësia. Mirëserdhë tek studimi i prirur nga përjetësia. Jam i gëzuar që kemi miq nga shumë vende, nga Kanadaja, nga Hong Kongu, nga e gjithë Koloradoja, e që do të flasim për temën e rëndësishme të përjetësisë. E dini, kur Zoti më foli mua dhe më tha të shkruaje këtë libër, dhe siç e dini, unë kam shkruar 19 libra, por asnjë libër nuk ka ndikuar tek unë aq shumë sa libri i prirur nga përjetësia. E them sepse ka 10 vjet që është botuar. Është për vjetori 10. Dhe të them vërtetën, nuk kemi marrë kaq shumë dëshmi jetë të ndryshuara nga një studim i vetëm. Po pse të flasim për përjetësinë? Përse të harxojmë kohën? Mbase mendoni, kam më shumë punë ditore. Por ja si është puna? Nëse ju keni një këndvështrim të përjetshëm, dhe dëgjoni, në udhëtimet e mia takoj plot të krishterë me një këndvështrim 80-90 vjeçar. Me një këndvështrim të tillë ti merr vendime të ndryshme, i sheh gjërat ndryshe. Nuk i duron dot gjërat që do t'i duroje me një këndvështrim të përjetshëm. Prandaj duhet që ne si besimtar të mos i shohim jetën si periudha 80-90 vjeçare, por me këndvështrimin e përjetshëm. Gjë e parë që do të flasim është përjetësia, i prirur nga përjetësia. Të flasim për përjetësinë. Tek Jobi, kapitulli 36, vargu 26, është një varg i jashtëzakonshëm i shkrimit. Numri ditëve të tij të përjetshmit, pra, është i panjohshëm. Dhe po mendoja dhe thash, meqenëse askush nuk e kupton përjetësinë, të shohim çfarë do të thonë fjalorët për përjetësinë. Dhe u habita, pash disa të tillë, dhe këto janë dy fjalor të njohur. I pari e quan, kohë e pafundme. I dyti e quan, forma e të ekzistuarit jashtë kufive kohore. Unë ngrita duar dhe thash, po këto nuk përputhen. Imaginoni dy libra shkence. Njëri thot peshku është vertebror që jeton jashtë ujit, dhe tjetri thot peshku është vertebror që jeton ujë. Këto duhet i studiojmë dhe njërin do ta eliminojmë, apo jo? Kështu do të bëjmë edhe këtu, sepse askush nuk e kupton dot përjetësinë. Ja një shembull. Mendoni për diçka që është e pafundme, dakord? Mendjet tona nuk i kuptojnë gjërat e pafundme. Ja mendoni për fundin e universit. Më thoni ku është? A ka ndonjë mur aty? Si është i ndërtuar muri? A është fundi universit mbrapa ti? A ka hapësirë pas murit? A është ky fundi universit? Nuk e gjeni dot fundin e universit. Mendoni për Perëndin. Mendoni pak për Zotin. Nuk ka fillim. Nuk e ka krijuar njeri, nuk ka nën, nuk ka baba, as fillim. Psalmi 90 vargu 2 thot: "Nga mot dhe përjet ti je Perëndia." A e kuptojmë dot? Mendja jone ka të pamundur. Por kjo është e mrekullueshme. Atë që mendja jo nuk e kupton, Zoti e ka vënë në zemër. Sepse Predikuesi 3, vargu 11 thot: "Ai Zoti ka vënë madje përjetësinë në zemrat e tyre."
Perëndia ka vënë përjetësi në zemrat tona, kjo është e manitshme. Për këtë arsye, Biblia thot tek Psalmi 14, vargu 1, i pamendi ka thënë në zemrë të ti, nuk ka perëndi. Tani nuk thot që i pamendi e ka thënë në mendje. E dini që ka ateist, dëgjoni me kujdes, ka ateist që besojnë me zemrë që perëndia ekziston, kuptoni? Unë dhe Liza kishim një shok që ka shkuar tek Zoti, por vite më parë, a ishte një nga kirurgët më të mirë të Oklahomës, dhe ishte një ateist shumë kokëfort. Po t'i dëshmonte dikush, ai ja merrte Biblën dhe ja shkelte me këmbë. Por ai ndjeu disa simptoma në trup. Meqë ishte doktor, e kuptoi që nuk ishte mirë. Ai shkoi në qytetin e lindjes dhe shokët e tij operuan, por sa e hapën e mbyllën. Dhe i than të bënte gjërat e fundit, se kishte 24 orjet. Dhe i tha, dhe po e citoj, ushtriva të mbrëmje dhe mendova. Mendova do të shkoj në shtëpi, por jo në shtëpinë e dur. A nuk është çudi? Ai vdiq dy herë atë natë. Dhe ai e përshkruan, por unë nuk do ta citoj përvojën që ai pati për vajtje në ferr. Por e ngjallën dy herë. Një nga doktorët e tij erdhi dhe u lut me të që ta pranonte Jezusin si shpëtimtar dhe Zotin e tij. Më pas miku im tha, a e pranon edhe si shërues? Po sigurisht që po, tha ai. Tre javë më pas doli nga spitali dhe jetoi plot vite të tjera duke dëshmuar kudo për Zotin. E pra, i pamendi thot në zemër të ti që nuk ka Zot, sepse i mohon atë që Zoti i ka vënë në zemër. Kjo nuk ka justifikim. Këtë do ta studiojmë edhe në seancën e radhës. Le ta përkufizojmë përjetësinë. Më mirë ta lexoj nga libri, sepse kam edituar dhe jam lutur për të. Po e lexoj nga libri. Përjetësia është e përjetshme. Ajo nuk ka fund. Megjithatë, nuk është vetëm një kohë pafundme, sepse ajo nuk i nënshtrohet kohës. Përjetësia ka përcjell kohën. Ta shpjegosh përjetësinë thjesht si një kohë zgjatje e përjetshme, do të thotë të humbasësh tablon e plot. Për të patur këndvështrim më të mirë mbi përjetësinë, ne duhet të shohim vetë Perëndin. Fuqia, njohuria, mençuria, zgjuarësia apo lavdia e tij nuk kanë kufi. Dhe këto janë vetëm disa. Ai është vetë ekzistues, ka qenë gjithnjë dhe do të jetë gjithnjë Perëndi. Ai quhet Ati i përjetshëm. Ati i përjetësisë. Tek Isaia kapitulli 9 vargu 6. Në një përkthim tjetër ai quhet Mbreti i përjetësisë. Tek e parë Timoteut kapitulli 1 vargu 17. Në të gjendet gjithçka që është e përjetshme. Në fakt, në të gjendet vetë përjetësia. Gjithçka që është jashtë ti është e përkohshme dhe ndryshueshme. Pavarësisht sa e mirë, fisnike, fuqishme ose e qëndrueshme mund të duket, një ditë ajo do të mbarojë. Ajo që thot Perëndia është e përjetshme. Ai nuk mund të gënjej. Fjala e tij nuk mund të shkelet. Prandaj ajo që thot ai s'mund të ndryshojë. Ndryshe nuk mund të quhet i përjetshëm. Mendojeni pak. Çdo gjë e Zotit është e përjetshme, përfshirë gjykimet e tij. Shoqëria e sotme e ka të vështirë ta kuptojë këtë. Sepse në kohët tona gjykimet dhe ligjet tona ndryshojnë vazhdimisht. Po lexoja në internet këto dy javët e fundit. Një burr, 52 vjeçare, identifikon veten si vajzë 6 vjeçare. Ai vesh fustan të vogël, i bën flokët bishtaleca, ka një kukull të madhe dhe ka braktisur grua e fëmijë dhe banon me dy prindër që po e rrisin. Ai e ngjet makinën si vajzë 6 vjeçare. Pyetja ime është, si nuk thot kush diçka për këtë? Pse bëjnë intervista në televizion? Çfarë do të ndodhë pas 20 vitesh? A do të jetë një vajzë 26 vjeçare? Si do të sillet në shoqëri? Pas një tjetër dokumentar, bën edhe një emision për këtë. Për një njeri që identifikon veten si qen. E pash që hapi një kuti të vogël me ushqim për qen. E hodhi në një tas dhe u ul në tokë ta hante. Pash një studim të Universitetit të Washingtonit. Më habiti. Një djalë po intervistonte studentët me pyetjen: "Ej, çfarë do të mendosh po të të them se jam kinez?" Dikush ju përgjigj: "Sa gjë e bukur." Ata. Të tjerët i pyeti: "Çfarë do të thoni po t'ju them se jam një kinez 2 metra i gjatë?" Dikush i tha: "Oh, bukur plako. Të lumt." Shkoi tek një tjetër e i tha: "Çfarë do të mendosh po të them se jam një grua kineze 2 metra i gjatë?" E, një grua e pa dhe i tha: "Më bet qefi." Tani po mendoja, para 20 vjetësh, këti buri që vishet me fustan dhe sillet si vajzë 6 vjeçare, do t'i thoshni me dhëmshuri: "Ti ke nevojë për psikiatër apo jo?" Por sot
nuk kemi standarde apo norma të qëndrueshme. Por Zoti nuk është i tillë. Ai është nga përjetësia në përjetësi. Fjala e tij nuk ndryshon. Shumë veta nuk e ndërtojnë jetën mbi të përjetshmen. Pyetja ime është, çfarë do të bëjmë kur të dalim para tij në gjyq? Më thoni. Thua, John, se ka ditë gjykimi? A nuk e ka shpikur Hollywoodi apo të tjerët këtë për t'i tremur njerëzit? Jo, në fakt. Do të vi dita kur Perëndia do të gjykojë të gjithë botën përmes Jezus Krishtit. Të gjithë botën. Kisha e hershme e thoshte shpesh këtë. Shikoni Veprat e Apostolëve, kapitulli 17. Perëndia pra, duke mos vënë re kohrat e padijes, tani urdhëron të gjithë njerëzit kudo që të pendohen. Sepse ai ka caktuar një ditë në të cilën do të gjykojë me drejtësi botën me anë të një burri të cilin ai e ka caktuar. Dhe për këtë u ka dhënë të gjithëve një provë të sigurt, duke e ringjallur prej së vdekurish. Mbase ju tremeni po të flasin për ditën e gjykimit. Por shikoni se çfarë bën apostulli Paul këtu. Ai po i predikon një burri me emrin Felix. Edhe gruaja e tij Drusila është aty. Ky nuk është njeri i zakonshëm, ai është qeveritar. Ai është njeri me peshë. Gjithë salla është plot me njerëz me rëndësi. Shikoni çfarë i predikon Pauli atij. Dhe ai nuk është i shpëtuar. Por ndërsa ai fliste për drejtësi, flet me qeveritarin, drejtësi dhe përmbajtje dhe për gjyqin e ardhshëm, Feliksi, shumë i trembur, u përgjigj, për tani shko dhe kur të kem kohë, do të dërgoj të thërasin. Ai e trembi. Duhet të them diçka. Ka frikë të shëndetshme dhe të pashëndetshme. Mbaj mend kur isha në fillore, erdhën dhe na bën 2 ditë seminare për drogat dhe na folën për efektet e LSD-s dhe heroinës. Më besoni, aty më hyri një frikë shëndetshme. Edhe pse jo besimtar dhe djalë festash, para shpëtimit, nuk i prekja kur drograt, se kisha një frikë të shëndetshme. Dhe kur Perëndia flet për ditën e gjykimit, kur kisha e hershme flet për ditën e gjykimit, kjo shkakton një frikë jo të mirë, por një frikë të mirë, që sot e kemi humbur, sepse sot nuk predikojmë sa duhet. A mund të thoni një amen? Mirë. Tani, dua të kaloj tek shkrimi kryesor për këtë studim. Në fakt, i gjithë libri im bazohet tek ai i Hebrejve, kapitulli 6. Aty na thuhet, prandaj duke e lënë mësimin fillestar të Krishtit, le të kalojmë te përsosja. Pa hedhur përsëri themelin e gjykimit të përjetshëm. Tani, sipas autorit të Hebrejve, doktrina themelore ose fillestare është gjykimi i përjetshëm. Mendojni pak, çfarë mësojmë në shkollë fillore? Gjithë elementët mbi të cilat ngrihet arsimimi në vazhdim. Mësoni lexim, shkrim, mbledhje, zbritje, apo jo? Si mund të bësh gjimnaz apo universitet pa ditur lexim, pa ditur shkrim, pa ditur mbledhje, zbritje? Nuk e bën dot. A e dini se sa të krishterë duan të ndërtojnë jetën e tyre pa parimin elementar, mësimet fillestare të Jezus Krishtit, për gjykimin e përjetshëm? Sipas Zotit, ky është një themel. Pra pyetja ime është, pse nuk flasim për këtë gjë? Mendoni se e kam pasion? Po e kam. Sepse jam lutur dhe kam kërkuar Zotin prej javësh. Dhe dua që kisha e sotme të jetë si ajo e hershme. Kemi folur për atë ditë. Sepse ajo zgjon diçka tek njerëzit. Zoti na e ka vënë përjetësi në zemra dhe duhet predikuar që njerëzit të zgjohen. Apo më ndiqni? A mund të thoni amen? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Mirë, ajo që shohim këtu është gjyqi i përjetshëm. Thoni të gjithë gjyqi i përjetshëm? Problemi është kur njerëzit dëgjojnë fjalën gjyq, ja çfarë mendojnë? Dënim. Apo jo? Mirë, ta fshijmë këtë për momentin. Fjala gjyq në greqisht është krima. Tani, përkufizimi themelor i kësaj fjale është një vendim. E kuptoni?
do ta zgjeroj pak me përkufizimin e fjalorëve. Një vendim që rezulton nga një hetim. Të ndash, të vendosësh dhe të bësh dallimin nëpërmjet të mirës dhe të keqes. Ky është kuptimi i kësaj fjale. Po ta lexojmë sërish Hebrejve kapitulli 6 me këtë sy, do t'ju duket ndryshe. Prandaj, duke lënë mësimin fillestar të Krishtit, le të kalojmë te përsosja, pa hedhur përsëri themelin e vendimeve të përjetshme. Çfarë do thotë kjo? Në ditën e caktuar që Jezusi do të gjykojë njerëzimin, do të gjykojë botën, ai do të marrë vendime. Do të hetojë jetën e secilit nga ne, i shpëtuar apo i pashpëtuar. Do të flasim për dy lloje gjykimesh, për besimtarin dhe për personin që s'e ka pranuar kur Krishtin. Por në atë gjyq, ai do të hetojë jetën tona. Dhe në fund do të merren vendime. E dini çfarë lexojmë këtu? Jan vendime të përjetshme, që do të thotë ato vendime nuk do të ndryshojnë kurrë. Nuk do të rishikohen, tjetërsohen. Do të jenë të përjetshme. Kjo është e mrekullueshme. A mund të thoni amen? Tani pyetja e radhës është, cili është kriteri i vendimit? A nuk do të ishte mirë po ta dinim? Por Jezusi na e ka thënë. Shikoni çfarë thot ai tek Gjoni kapitulli 12. Jezusi thot: "Kush më hedh poshtë mua dhe nuk i pranon fjalët e mia, ka kush e gjykon." Fjala që kam folur. Shikoni me vëmendje. Fjala që kam folur, ajo do ta gjykoj atë në ditën e fundit. Ne dim se cili do të jetë gjykimi. Nuk do të ketë zbulesa të reja, nuk ka risi. Vetëm ajo që ka shëtën me ko. Ne dim kriterin e fronit të gjykimit. Dhe kjo me emocionon jashtë mase. Tok fjalëshin në ditët e fundit, që përdor Jezusi këtu, është një fjalë tjetër që nënkupton ditën e gjykimit, si tek veprat e apostujve 17. Këtë e konfirmon Jakobi. Jakobi konfirmon këto fjalë të Jezusit. Kur e lexojmë Dhjatën e Re, po ta shohësh me kujdes, e dini si vet identifikohet Dhjata e Re? Me këto dy gjëra, shkrimi dhe ligji i lirisë. Kështu e identifikon veten Dhjata e Re. Shikoni çfarë thot Jakobi. Flisni ashtu, mos harroni që i shkruan besimtarve. Dhe veproni ashtu sikur duhet të gjykoheshit. Fjala krino në greqisht nga ligji i lirisë. Ligji i lirisë. Pra e dim kriterin. Nuk do të ketë surpriza. Unë e imagjinoj Jezusin që thot, kam thënë këtë, kam thënë atë. Dhe njerëzit thonë, por Jezus, por unë ju thash, fjala e Zotit është kriteri. A mund të thoni amen? Shumë besimtar dhe jo besimtar po lejojnë në padije që kjo ditë e caktuar të afrohet me shpejtësi e pahetuar. Dua t'ju jap një shembull të asaj që ndodh në frymë. Para disa vitesh, Coloradoja e ligjëroi marijuanën. Kemi plot dyqane ku shitet. Ta zëm se dikush nga Colorado shko në Singapur. E merr udhëtimin me qef. Nuk ka qenë kur atje. Unë kam qenë 12 herë në Singapur. Dhe di se po të futesh drogra në Singapur, të varin ose të ekzekutojnë me një lloj forme tjetër gjithsesi. Dikush nga Colorado e thotë, dua të gjej shok në Singapur. Dhe mbush valizën me marijuan që e ka blerë në dyqan në Colorado. Shko në Singapur, qef i madh takon njerëz u thot, dua të t'jap diçka, ju sjell në qef, është maksimumi i jetë. Pa pritmas, e arrestojnë. Dhe fusin në burg. Ai thot, çfarë patët? E nxjerrin para gjykatësit në Singapur, por gjykatësi shpall vdekje. Ky djali thot, prit pak, prit, prit, ç'është kjo vdekje? Vdekje? Çfarë kam bërë? Fute një sasi droge në vendin tonë. Po, çfarë problemi ka? Ligji i vendit tonë nuk e lejon. Por unë vi nga një vend ku lejohet. E kam blerë në një dyqan në Colorado. Nuk më duhen ligjet e vendit tënd. Por ligjet e vendit tim. Duhet të kuptoni diçka. Kemi mbretërinë e qellit dhe mbretëria e qellit ka disa ligje dhe rregulla. Po të bëjmë paralelizmin, bota është si Coloradoja dhe qelli si Singapuri. E kuptoni krahasimin në këtë shembull? Është e rëndësishme.
duhet të bëjmë kujdes për atë ditë. Çfarë doni të bëni? Doni të keni frikë dhe padije? Apo doni të njihni një Perëndi të dashur? Zotin që dha jetën në kryq dhe vdish për ne? A doni të dini çfarë thot ai? Apo doni frikën dhe padijen? Zgjidheni vetë. Se di për ju, por unë dua ta di. Dua ta di sepse Zoti na e bën të mundur të kuptojmë fjalën e tij. A mund të thoni një amen? Ja si është puna, a jeni gati? Ne mund të përballemi me siguri me këtë ditë. Kjo meriton një amen. Nga e di këtë gjë? Sepse na e thot tek ligji i lirisë. Shikoni çfarë thot Gjoni. Gjoni thot: "Në këtë u përsos dashuria." Thoni të gjithë dashuria? U përsos. Fjala përsos do thot u maturua. E kuptoni? Në këtë u përsos dashuria me ne, që të kemi guxim në ditën e gjyqit. Sa e bukur. Sepse sikurse është ai, po kështu jemi edhe ne në këtë botë. Si e kuptoj unë këtë? Kur dashuria e Zotit përsoset në jetën tonë, ne fitojmë siguri për ditën e gjyqit. Pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo? Shikoni këtë varg. E pare Gjonit, kapitulli 2, vargu 5, thot këtë. Por kush e mban fjalën e ti? Në të, me të vërtet dashuria e Perëndisë është e përsosur, ose maturuar. Ja si është puna. Ne nuk e kuptojmë mirë çfarë është dashuria. Një ditë po lutesha. Fryma e shenjtë më foli dhe tha: "Bir, shumë besimtarë në kishë kanë një përshkrim të përgjithshëm të dashurisë. Dua t'ju shpjegoj më tepër këtë gjë. Ta zëm se kemi një fëmijë që s'e kupton dallimin mes burrit dhe gruas. Sot kemi edhe të rritur që s'e kuptojnë dallimin nëse. Por i themi fëmijës: "Burri ka dy krah, ka dy këmbë, burri ka dy sy, burri ka një hund, dy vesh, burri ka flok." Djali shkon tek burri dhe thot: "Ja një burr." Por nuk është burr, është grua. Sepse nuk i tham fëmijës dallimin thelbësor. I tham të përgjithshme. Në kishë ne themi: "Dashuria është e mirë, ashtu është dhe dashuria e botës." Dashuria është e duruar, edhe dashuria e botës është e duruar. Dashuria nuk është krenare, nuk mburret, as dashuria e botës nuk mburret. Nëse duam mendim madhësinë, as tek sportistët kur mburrin veten. Pra, nuk ja shpjegojmë dallimin specifik mes dashurisë së botës që quhet fileo dhe dashurisë së Zotit. Ja ku e keni, e pare Gjonit 5:3. Sepse kjo është dashuria e Perëndisë, që ne të mbajmë urdhërimet e tij. Dhe urdhërimet e tij nuk janë të rënda. Doni ta dini pse janë të rënda? Sepse Zoti na ka dhënë hirin e tij, që na jep fuqi të bindemi fjalës së tij. A nuk ju gëzon kjo? Ju pyeta, a nuk ju gëzon kjo gjë? Çelësi është të dim çfarë do mbreti dhe thjesht i bindemi me fuqinë e hirit. E dini çfarë? Nëse ngas makinën me 100 km në orë në një zonë me 50 km në orë, nuk do të kem siguri sepse do të hap syt për policin. Por kur jap me 50 në një zonë me 50, jam i sigurt. Nuk kam frikë se do të më arrestojnë apo gjobisin, apo jo. Apo më ndihni? Çelësi është të kuptojmë çfarë pritet nga ne. Prandaj duhet ta kalojmë kohën me fjalën e tij. A mund të thoni amen, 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 amen? Pra gjyqi përmbledh shumë gjëra, por do të flas vetëm për dy. Kemi gjyqin e botës, kemi gjyqin e besimtarve. E dini se ka një gjyq për ëngjëjt? Ku do të marrin pjesë besimtarët? Bibla thot qartë këtë gjë. Ja ku jemi tani. Shikoni çfarë thot apostulli Paul. Unë pra, kështu vrapoj. Jo sikur jam në pasiguri, kështu luftoj me grusht. Jo sikur rrah erën, madje mundoj trupin tim dhe e nënshtroj, se mos pasi tu kem predikuar të tjerëve, të bëhem për tu hedhur poshtë. E dini çfarë po u thot Pali? Unë vrapoj me synim, pra i nxitur nga përjetësia. Po të shihni fjalën i nxitur, ajo do të thotë të vësh në lëvizje, të udhëheqësh, të kontrollosh, të drejtosh ose të sigurosh forcën motivuese. Kur ne kuptojmë përjetësinë, kur e kuptojmë, ajo gjendet në fjalën e tij. Fjala e tij është e përjetshme, qielli dhe toka do të kalojë, por fjala ime do të mbetet përjetë. Kur e kuptojmë mirë fjalën e tij, është si të ngasësh makinën me 50 në një zonë me 50.
jemi të sigurt, të qetë, të lumtur, të përmbushur. Pse? Sepse dim se mbreti i gjithësisë kënaqet që ne ecim në rrugën e tij. A mund të thoni amen? Tani dua t'ju pyes, çfarë drejton dhe motivon jetën tuaj në këtë tokë? E përjetshmja? Apo normat tona kulturore? Mos thoshta mendimet tona? A bazohemi te kurtësia hyjnore? Apo krahasohemi me njëri tjetrin? A bazohemi tek tradita, tek supozimet? A bazohemi tek mitet? Ato të qëndroi themeli i jetës tonë para fronit të gjyqit. Juve që po e bëni këtë studim, dua t'ju them. I thash Zotit, Zot, si t'ja përcjell brezit tim këtë? Zoti më foli shumë qartë. Bëj atë që bëra unë. Tregoj një histori, dhe me të ilustro fronin e gjyqit. Zoti më dha historinë, është 82 faqe në libër, pak a shumë kaq. Tek libri me syt nga përjetësia, historia e Afabelit. E kemi bërë këtë, lexuar, e bëm edhe film në Hollywood. Por ajo ilustron gjyqin e Krishtit dhe gjyqin e fronit të madh e të bardhë. Dëgjojeni me kujdes para se të kalojmë tek mësimi i radhës. Do të shihemi. Mësimi 1. Flet për të përjetshmen. Si të nxitemi nga përjetësia. Kur nxitemi prej saj, ne marrim vendime të ndryshme. Do të përballojmë gjëra që s'do të mund t'i përballonim. I shohim gjërat nga një këndvështrim krejt tjetër. Ja cila është situata. Ne mund të përballemi me siguri të madhe me Jezusin në ditën e gjyqit, sepse dashuria e Zotit është e përsosur në ne. Cila është dashuria e Zotit? Jo vetëm mirësia, jo vetëm krenaria për veten, por është zbatimi urdhërimeve të Tij. Pyetja më e rëndësi është, si ti zbatojmë urdhërimet e Tij nëse se dim se çfarë thot fjala e Tij? Dua t'ju inkurajoj që pasi e dëgjuat mësimin e parë, ta hapni Biblën, por mos e bëni vetëm. Merrni frymën e shenjtë me vete. Ai është mësuesi. Ai do t'ju shpjegoj fjalën e Perëndis dhe se si mund ta zbatoni këtë javë në jetën tuaj. Sepse ajo që bëni tani përcakton se ku do të kaloni përjetësinë.